Mirë se vini në momentin po takohemi këtë pasdite bashkë, si gjithmonë tashmë në terminin tonë të rregullt. Faleminderit që edhe sot jeni pjesë e jona. Faleminderit që gjithmonë vendosni që përditshmëritë juaj ati kaloni me moment në terminin tonë tashmë nga ora 18:35 deri në orën 19:20. Do të jemi kështu bashkë sepse do të kemi edhe biseda në studio dhe pikrisht momentin sot e fillojmë me dy rap sot të cilët janë jo pak të njohur në vendin tonë, sepse ata kanë kënduar qysh në shtabet e UÇK-s kur janë themeluar ato shtabe, në shtabe të ndryshme. Por po kthehemi mbrapa në histori, ata vazhdojnë të jenë bashkë, bashkë e kanë filluar rrugtimin e tyre artistik dhe bëhet fjalë për Afrim Hajzerin dhe Nazmi Begun, të cilët sot i kemi në studio. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, mirë se ju kemi. Përshëndetje, mirë se ju gjetëm. Faleminderit shumë, shumë kënaqësi sot ju kemi edhe kemi me fol pak për historikun e juj, se çysh keni filluar gjithçka, sepse nëse kthehemi mbrapa në vite, gjithçka ka filluar vitin 1984. Po, po. Kur dysha juaj u bashkuat për të mos munduar kur deri më sot? Na, që nga vitit 84-ta, me formimin e shoqërisë kulturore artistike së Adria Ezerit fshatit, në atë kohë jemi bashkëkandit njënë me të jemi antarë të asaj shoqënie dhe pas shpërndarës të shoqërisë se e bërë koha, na prapë e vazhduam se rapsët nga vdahia dhe deri sot. Dhe pastaj themi ato këngët e juja që je hënin në së cilin shtab, kur e kujtoni atë këngën e parë që e nisët dhe në cilin shtab të UÇK-s ishte? Po, na gjatë luftës kem kënu në ndarsme në komandant në gjatë dhe dia. Po. Aty kem kënu shumë këngë, kem kënu edhe këngë patriotike, po kem kënu edhe këngë ndarsme për hirë se ishë martes. Kem kënu edhe në Bajgorën për ditë flamurit. Ditë flamurit. Në nësëtetin kem kënu edhe në Breten të luftetarë, po ashtu, kongë patriotike që për motivue luftetarë e lirisë. Dhe për gjatë kësoj kohë, si ishin i të reagimet e tyre? Sa ka ndikuar këto kongë që i këndë të njësë? Po, normalisht kanë reaguë për të mirë, ju ka dhënë, jenë motivu, ka pas rrasë për shamëllë në kongën të rrëtë prizërinë në Bajgorë, në kanë të dy herë me kënu, se ishin të motivu më batërë dhe... Cila ka qenë kongë ma e kërkuar në një shtabë të caktuar? Në atë kohë, qaj? Të gjitha e kanë rëndësirë. Po, më thretë prezirin një kondë që e kërku me kërkume, se atër dule dhe i përshikë këtë gjitha trevat. Ju këndoni edhe sot i kësaj dite dëshmorëve, atyre që kanë dhe në gjithë shka nga jetë e qire. Shumë i të bëjt dëshmorëve për dëshmorë, kënojmë për gërbetin, kënojmë. Edhe dosma dhe të herë. Mirë, unë kësha pas dëshirë një dëgju juve, pak sepse me të vërtet një flasim këtu gjithë kohën, por ndrysh është kër i dëgjujme atë tingujt e juj, sepse kemi një qiftelin, një sharki, edhe ju kemi juve këtu, kështu që me e knaci vë ju dëgjujme. Oshë një kongë për ne Shabanin, dëshmonë e parë, Shalë Bajngurës. Po ju dëgjujme, edhe pasaj themi të kjo histori. Oshë autor, melodis, këtë është kjo. Pra vet i bënit gjitha. Atëherë njollën shpinë po shkonë, kur po këthejë
Gjendjes shil vendin ma gjen, unë shdo praj ngell do shtepi, tu per cil me polici. Kshu thot jallis muj me dur, u shkon pej këtu, e pe largu. Faleminderit shumë, çfarë atmosfere. Kjo është konga e më gjatë, po për shkak kohës. Një këngë e cila zgjat 8 minuta. Po, kjo ka pak më gjatë, po. Edhe më gjatë. Po. Po për shkak kohës që kemi kufizuar, u do të më tërprej. Sigurisht jemi në transmetim të direkt dhe kjo ndoshta e bën kohën më të kufizuar sepse duam ta dëgjojmë pak edhe historinë e këtij dëshmuri i cili paska ardhur nga Kroacia për luftën në Kosovë për dhënë gjithçka nga jeta e tij. Po, në vitin 1990 ka shkuar si ushtari i Jugosllavisë. Kroacia aty ka shpërthyer lufta mes kroatëve dhe serbëve. Po. Ka luftuar aty një vit. Edhe mas një viti u shtik pe atje edhe ardhën në Kosovë. Kur shpërthej lufta në Kosovë, u kyç në radhë të UÇK-s. Mirë po, para se më kyç në radhë të UÇK-s, familja ka martu, i ka lutë me shkun për shkak të gjendjes të vështirë, jashtë. Po, a i s'ka pranu, ka du me luftu për Kosovë dhe në tërisa radhë dëshmorë. Sa ishte e vështirë që gjithë këtë histori, pra në disa etapat të ndryshme, ta përmbledhit në një këngë si që është kjo e juaj. Me gjithë se ka më shumë se za 8 minuta. Po, është e tash është motivi... Jemi mundu me përfshi krejt në gjarin e tina, prej fillimit. Dhe në fund, po, dhere u vrana në momentin kër ka përshprit frontin mazhiqit, po. Me shuk dhe... Përmendet atë dhe në kongë mazhiqit, në vëllë në tash tjerë që në vra, shuk, ka pas shuk tina, po vishë kjo është i pare. Ka pas pja gosën, po kështë i pare. Cili ishte inspirimi, sepse ju vete keni shkruajtur tekstin, kështu që cili ishte aj inspirimi i për ta shkruar një tekst të tilë? Jo pëse nuk keni shkruar tekstet e tjerë edhe për të shmurë të tjerë. Unë me tërgu drejt me tekste i mërë edhe para lufte. Edhe kur isha në Kshëshin Kulturë Artistike, ju mërë me tekste, kështu me ndodhen e luftes, atër u inspiruva edhe ma shumë, edhe ja u kemë bërqë. Vazhdani edhe sot shkruani tekste për ata? Po, tash një tekst fund të kom shkru për dhe herojnë i cilin ka ronë këshare Harun Beken. Edhe i është i Mitrovica se një shate. Se pa anon ka Mitrovica? Po, tash një... Jo, vetëm se vini vrej atje? Jo. Pa ku morë sigurisht. Kom shkru për Same Gashin, Afre Majrizin, kom shkru për shumë. Treguat që keni qenë edhe pjesë të dasmave në këto kurat e para luftës, si që përindojmë një etapat. Në tregoni pak edhe për atmosfere në atë hershme. Po, kemi qenë edhe para lufte, edhe mas lufte, kemi qenë edhe në gjatë luftës, në mëndë vitin 1998, kër është martu që e përmenda ma eret, komandant në gjatë dhe dhja, aty kemi bo muzikë dy njetë, në mëndë shunën të tjimë, aty
Sa e vështirë ishte të festonit në një mënyrë edhe në anën tjetër e shihnit se çfarë gjendje po mbretëron. Çfarë gjendje emocionale ishte atëherë? Po, kishim ishte knaqësi. Po, knaqësi. Kishim emocione. Po. E ndjenit rrezikun që jemi në prag të luftës. Po, po, jemi shkuar dhe për me shku në fshatin Zabret, një vend është pika ku të luftësit, ata na kanë gjuar ata shkijet. Natku, na i vesh. Na ishim të shkuar ndoshta. Ndoshta në shku. Kim prit një ndal krizmat kemi vazhduar na vet. Keni vazhduar sërish. Deri në vend. Dhe pastaj si ishte timi vazhdimësi janë gjarës? Jo, super mësë me ndodhë kërgjon, na e vazhdu matë thjesht. Pra thuani që gjendja emocionale pas ka qenë e qetë, po, ashtu dhe festive me një njërës të tjetër, pa arsisht ajo ka qenë, ka qenë emocionale se kur i pa, i ke pashëm gjitha ta shtarë, atë tri, tri, edhe po dim, e dishëm që kuj edhe po i këndojnë, para kuj po këndojnë. Pastaj kur mbaroj lufta, si ishte dasma, si ishte atmosfera, po, ndryshun, ma e relaxuar, ma e qëtë? Ndryshun, mas të ufte, dherën vitin 2000, ne kanë qenë qatë, atë, ne të dasma, me i po me prej 2001, së filloj kjo në për sala, në për, edhe kështë që ndryshun, dasma. Tash, jeni të kërkuar edhe në për ahingjet ndryshme në këto ku moderne të flasë? Jemi të kërkuar, po ma shumë të jemi në neja, po, po e kemi grupi ma të gjonë, po sa të mërë për shkak televizion dhe që dëtë. Si u bë që dysha juaj nuk ndo kur? Ne dëgjojmë shumë grupe, po gjatë rukëtimit, pas taj po, ndo në rrugët. Po, ndo në rrugët. Po, ndo në rrugët. Po, ndo në rrugët. Na jemi dhe të mishate, jo, në kushere. Edhe në shmijat më të rritë kojshie, në trepë që këna punu njejt. Pra, gjithka rrugëtimi i përbashkë, ta. Sa ka qenë e rrezikshme për të kënduar në shtopet të UÇK-s? Apo... Për juve? Për neve s'ka për rrezik, jemi konë sigurët. Na me tregu... Jemi konë këtë ata ushtarë, ty në konë të armatuës, në ishëm të lirë me këduhe. Na me tregu drejten, ma të rreziku me këna ndi vetën para lufte, kër këna këndu për festat e minatorëve. Ma të rreziku me sa të ishëm, na këndoshëm policia në rrushin. Se gjatë se në luftë e dishëm që i kemi ushtarë për rreth edhe ma nuk e da pas frikë. A ju ka ndonë ndo një herë me ndalë kongën? Sa keni qenë duhe për ndu? Jo. I keni pas sharki në ofër, ja. Qifteli në ofër, jo, për shkak të rëthona vë ndërpreni? Ja, sa ka ndonë. Në kanë rujtë e policia në gjamje barës, e lukë për teri uselke, policia poshtë në bashkëdojshëm për kryt, ashtë kemi vazhdru, po në ato bjeshtu, në ishë ma letë mi ka përcuje. A unë ditë ndë njëherë të rizikuar, që të thejmë, të kërcnuar, po e po, po të pakten të thëni që këtu është fundi, po vje fundi jetës sonë. Ja, e këni ndjerë dhe njëherë? Ja, kërë s'keni. Pra, pa varësisht rëthona, vje të një zë kanë. Edhe njerë, jena rëthonë në shkollë me gjeni, në të ujtë, edhe aty. Qashtë të kanë du me polici i nërdë. Masa ndenë në këqesh për ditët të minatorëve i nërdë dhe në mëngjes, në kanë marë kasetën, ato në qizimit edhe. A ju kujtohet moment të themi më të rrezikshme që i keni kaluar, sepse po i përmendim kështu ngjarjet një nga një shkurtimisht, jo me minatorët, jo dasmat, jo shtabet u UÇK-s, po cilat kanë qenë ato momentet, themi, më të sikletshme dhe ndoshta më të rrezikshme që i keni përjetu? Më të rrezikshme, e kemë pas një verë, kujnë në këthyje prej në dëbërdukës. Po, ju kujtohet? Në policia, të e kuru dhe në ndalën, në veglat me vete, dhe ma e hangrëm të atë. Po, fati, unë akuzova një policë atë, se këm pas një klub, video klub, tash mi ke marrë kaseta, se mi ke këthyje. Kur ka thonë, a, ti e taj video klub, dhe shaj, edhe pështumë. Se po më nërë ka të atë, vegla kër i pasë, kërë të rejë, fati mapë, në atë kohë. Për që atë kohë. Ky ka qenë momenti vetëm apo ka pasur edhe histori të tjera? Jo, ka pasur të tjera, veç e kim ka pasur zakonisht mirë. Si ishin veglat? A këta më zakon ta pak më. Tashin tha kush kënon, kes nuk mendoi, po ishin ata vetë shkje, ko po pjeva tani zluan e mishte, atë serbisht shçepi bjen, kush kënon, kes nuk mendon. Po. Flasim pak sepse ndoshta pjesë e këtyre ahengjeve se kur do që jeni mbletur kanë qenë edhe fëmijët. Jo rrallëherë, i kemi pa nodat e kësa kanë ndosht, kanë pas edhe kurrisht se çfarë atmosfere kishte atje. Flasim pak edhe për fëmijët, kanë qenë fëmijët e juaj aty, nipat, nbesat, ose kush do tjetër, edhe si ishte atmosfera, kishin edhe ata një lloj përjetimi? Njëna kënë tri pa martu. Kërina martu, ta që orret në mija pak, po.
Por kishte fëmijë ato oda ku këndoni ti? Po, po, ka pas. Si ishin përjetimet e tyre? Pa mirë ishin përjetimet, zakonisht ishim një dorë me këtë, pak edhe interesant ajo. Po. Me veglat, no ishim kur ai një femën. Ta kënaqën në makarenën. Në shaltia e kënaqën në makarenë. A kur ai pa bëva si për neve, makarenë. A kish shumë më realizu nëse më ndon tash. Po na pa ditë. Me pa ditë. Po na tekstin e makarenës. Makarenë. E marrë me mendë, zësik ishë mujtë me tingë. Nëse e dini, mund të aprovojnë. Kënë interesat e... Interesesh në ato për muzikë, po... Makarinat. Dëshira prima ndryshmeve. Mirë, ju keni qenë pjesë edhe të videokasetave, apo jo? Gjatë asaj kohë, kur ju ishët në për... Kemë pasë edhe televizionën të dhe Prishtinën atë kohë. Po, kemë pasë me në midën Romë. Sufra, mësionë Sufra. Sufra, e këna pasë. Tri një qizime këna pasë të RTP, ku në të radhja televizionë Prishtinës. Për kreshtë edhe i kujtojmë edhe ato... E kjo albumet e veta, kjo i pregadi, këtu është nëshë tekst e një shkën vetë, melodin kë vetë, këti këtë, unë e vëzhe për stilë. Sa ku ju me një kongë? Prej fillimi dherim fund, si që po të regani pro, që gjithë shka e bëni vetë. Për me shkru? Po, për gjitha. Dheri në tingullin e fundit. Më varët për motivit, disponimit, krejt varët. Krejt varët. Më dështa varët edhe prej, themi, prej faktorve tjerë saj gjatë mundet me qenë edhe konga. Se me shkryt për shambull kongë 8 minutë që në siguri e kërgën kone. Janë do kongë që në gjarja të shtinë me vazhdu tekstin ma të gjatë. Me vazhdu ende. Ka dhe tekste që veç përfshihet, për shambull trimnia një dëshmurë ose dikuna dhe ajo përfshihet ma shkortimisht 4-5 rëvë. E kemi, sepse ishim duke i diskutua dhe qështjen e videokasetave edhe ju pra ku keni qenë pjesë disa herë. I duani ato videokaseta sot e kësaj dite? Valla, unë i ka po, i këm rujt edhe në trokë që i kam. Qa këm ujtë me rujtë? Kë ma shumë i ka rujtë? Si arhivë, unë i këmë përnuat, që ma shumë si në arhivë, i rujtë e to. A këj ma demen. Këj ka pas edhe videoklubin atë, i ka bërë të shumëzimit atë. Këj videoklubin cili pas ka qenë simbol disa herë për të shpëtu ka situatë. Atë edhe gjithmonë na i këna po pregaditit. Videoklub. Videoklub. Edhe sindikatët e këty në eshet, policisë ato, ato i bëjshim leja dhe. Sa shpesh ju këtheni videokasetave? Me gjithë se tash ndërshta është pak ma e pështirë. Po qojnë atë video tash shiritit, se ato i me shirit. Sa e ka jetë gjatë si një video shirit, videokaset? Nuk e dija, ta shirit, ta që... E din ta kamermona, ti që... Unë i kam alo trujtëne, që ashtë... Për në rinë kam trujtëne. Ndash me kujmë i konë, tri, i konë... Ndjeni nostalgjin dhe njëherë për t'ju këtyr, për t'ju por, për t'ju transferuat atu dështa në CD ose diçka tjetër për bejponga? Jo, po të videos në të CD-jat që janë, ato ilë shaj për gjatë, në zyret, ku punaj, për gjatë, veç ato ilë shaj, kësit të kontët mi tëna që i kemi i kënaj. Ju merë ku mëllë për atmosferën e atëhershme, sidomos në ato rrethona që nuk dihen, kanë ditë me silt papriturat e tyre. Atër zguzemi për benit. Atër dorës më të në konë ma interesant. Ma interesant. Peruda ma trejtëse të shysh tash. Po, se o do shumë nëhët, aty më shumë konkryqin, përëm kaj cigare, interesant të kohë shumë të një. Po, tash e s'ka. Tash odë nuk ka. Po. Tash ti në salon që ti ndiku me kënu, një tavolinë. Për thoni se është djenja njëjtë? Së është atmosfera njëjtë? Ja, nuk është. Sëpse ndërsa është ndryshe kur rëtoni gjithë. Ka pas ndë një kongë që... Po tash me të regu drejtë, s'po di. Tash e ndolle edhe këta telefonat, tash edhe ma... Së është ta interesimi, se për para kur ke kënuë, se që të në miza është një... Cëllë trapë sot i kini pas, thejme, një loj inspirimi ose tjetër, në një mënyrë apo tjetër që ju kanë dimu edhe me ju përmësu në mënyrë në artistike se që i mësot? Rëfaterishën e kemë kështu se i dorë, është për neve. Që të dy? Që të dy ju? Po, dy, dy, rëfaterishën. Gjithka një mëndim. Dhe që kemë në silin të. Po, na kemë silin të. Pa marë parasysh. Se e më të më kërkonën, ashtu që sot dim dhe kënoj. Unë kësha pas dëshirë mi ju dëgju edhe një këngë që besoj e keni përzgjedh tashmë edhe duat ju falenderoj shumë sot që keni qenë në moment, por para kësaj për ju dëgjojmë fillimisht e nga të regoni se qka keni përzgjedh si këngë të dytë. Këngë në Ademja Shorit, po është një si në majtësur që këni është që i stojmë nga. Për dëgjojmë. Po është interesantë.
qonjo burra e ta boj më betimin. E po qonjo burra e ta boj më betimin. Zane pritat he po shkjo dhe rusit e po mja zane pritat. Oh, yeah, it's all now.